Kryeministri Edi Rama i ka kushtuar një pjesë të konsiderueshme të shënimeve të tij të javës në podcastin Flasim protestave të zhvilluara në kryeqytet. Kreu i qeverisë u shpreh se protestuesit janë duke u bërë pjesë e një betejë që nuk u përket, të nxitur nga histeria e algoritmeve. Sipas Ramës, pjesëmarrësit në protesta ndonse me bindje të sinqerta janë duke u keq orientuar nga dezinformimi në rrjetet sociale. Ka shumë njerëz që dalin protesta me bindje të sinqerta, siç ka këtu. Jo shumë larg nga ku po flas, njerëz që mendojnë sinqerisht që duke dalë në protest, po mbrojnë natyrën, po mbrojnë flamingot, po mbrojnë një pasuri që i përket të gjithëve. Gjithçka është fisnike dhe legjitime dhe meriton shumë respekt si qëllim, por po i mbrojnë nga kush? Po i mbrojnë nga unë, po i mbrojnë nga ne, që natyrën, mbrojtjen e natyrës, zonat e mbrojtura, ndalimin e gjuetisë palishme, ndalimin e prerjes pyjeve, i kemi pasur lajtmotiv dhe i kemi lajtmotiv të punës sonë. Thjesht, thirrja ime është me respekt për motivin, nuk duhet përjashtuar detyrimi për të verifikuar faktet, sepse kur emocioni ushqehet nga gjysmë vërteta, nga pamjet shkëputura nga konteksti, nga sloganet që qarkullojnë më shpejt se provat, nga një algoritëm që shpërblen gjithmonë atë që trondit, jo atë që shpjegon, atëherë idealizmi, dëshira e sinqert, nevoja për të shprehur në një komunitet kthehet në instrument. Në instrument në duart e atyre që kanë interesa krejt të tjera. Njeriu mendon se po mbron flamingot, se po mbron Zvërnecin, se po mbron Shqipërinë, ndërkohë që po mbron interesat e dikujt tjetër. Për të cilin interesat e Shqipërisë nuk kanë asnjë vlerë. Njeriu mendon se po lufton për diçka shumë fisnike, ndërkohë që është bërë një ushtar në një betejë që faktikisht nuk është më e tij. Duke u ndalur te projekti konkret në Zvërnec, Rama sqaroi se nuk bëhet fjalë për një ndalim të tij, por për një proces që duhet të jetë gjithëpërfshirës në drejtimin e duhur. Bota spostoi në nart një betejë të madhe kundër presidentit e Amerikës për arsye që nuk kanë të bëjnë fare me nartën. Dhe gjithë kjo urrëtie dhe ky mlleth dhe ky zemrim që ka natyrë politike, ideologjike, çfarë të doni, arsye që s'na interesojnë, krijoi kushtet që të hapet një kanal, një revolucion imagjinar për ata që mu menduan gabimisht që u bë dedikos për lugën e ndryshkur të karrierave të tyre politike, apo për partiçkat e tyre të reja, që u bën shumë shpejt vjetra, të vogla që duhen të rriten duke hedhur gur, duke fshehur duar, duke nxjerrë një dorë, duke mbuluar një dorë tjetër. Unë jam këtu, ne jemi këtu, për të bërë së bashku më të mirën për Shqipërinë, për natyrën, për Zvërnecin, për flamingot, por ama për të bashkëpunuar me realitetin. Jo jashtë realitetit, për të ndarë së bashku faktet dhe jo për të fluturuar në një territor ku faktet nuk kanë asnjë vlerë. Dhe mbi të gjitha për të diskutuar për një projekt i cili ende nuk është gati dhe për të marrë me si projekti mund të bëhet sa më i shkëlqyer. Dhe jo për të arrëzuar, ndërkohë që ai është në lindje sipër. Kryeministri u bëri thirrje qytetarëve që të verifikojnë faktet përpara se të përfshihen në tubime, duke shtuar se emocionet e nxituara nga pamjet të shkëputura nga konteksti shërbejnë vetëm si instrumente në duart e atyre që nuk kanë lidhje me interesat kombëtare.